Shërbimi meteorologjik ushtarak në qytetin e Korçës funksionon prej vitit 1949. Të dhënat e raportuara nga ky stacion, që përcillen për të gjithë qarkun e Korçës, janë një ndihmës e madhe në rastet e emergjencave, pasi japin asistencë meteorologjike për sigurinë e popullsisë, parashikojnë rastet e ngricave në dimër dhe masat që duhen marrë për zonat që mund të izolohen nga reshjet e dendura të dborës, rastet e zjarreve në verë kur temperaturat janë tepër të larta, apo dhe në rastet e kushteve atmosferike kur duhen planifikuar fluturime me helikopter për rastet e urgjencave shëndetësore e të tjerë. Shefi i stacionit meteorologjik ushtarak në Korçë, Gëzim Meçaj, shton se raportimet e tyre kryen çdo një orë, ku transmetohet informacioni i sakt mbi kushtet në qarkun Korçë. Aktualisht neve marim në të dhena vërtimit meteorologjik, fenomenet ndryshme natyrore, i përpunojmë ato dhe i raportojmë çdo një orë në shërbim meteorologjik të ushtrisë dhe mandej ato raportojnë në qendrën rajonale në Napoli. Aktualisht ne jemi me aparaturat tradicionale të kohës më pashme, termometrat, që janë disa lloj termometrash, minimal, maksimal të ajrit, psikometrat, termohidrografët, barometrat, kemi barografët, kemi të pluviometrin edhe të tjera, në të cilat ne marim, vërejtojmë dhe përpunojmë të dhenat meteorologjike të momentit. Mbështetim me informacion meteorologjik dhe në populatën, institucionin e prefektit në përmjet zyrës e emergjensave, duke veçanërisht këto në situata emergjente të krijuara nga si rrëdhoi e rreshjeve të dimrit, në kushtet e rreshjeve të borës dhe temperaturave të ulta, për të vënë në dieni institucionet dhe ndërmarrje të ndryshme, duke marrë masa për t'i paraprirë zhbllokimit të rrugëve, ngrojes së nxënësve, të shkollave, edhe institucionet e tjera siç janë, domethënë, OSHE-ja me radhë. Ky shërbim, përveç vrojtimit dhe analizimit të elementëve meteorologjik për parashikimin e motit, u jep të dhëna forcave të armatosura, organizmave ndërkombëtar të specializuar në këtë fushë, si dhe të tretëve të interesuar brenda apo jashtë kufive të vendit.